e kontestit të emrit, ekonomia dhe investimet, lirje e medjave, gjithsori dhe administratës publike. Këto ishin vetëm një pjesë e temave nga balafacimi prej dy ore gjysmë në radio televizionin e maqedonisme së Soran Zaevit dhe Hristian Miskoskit rreth procesit negocius për gjetjen e zgjidhjes së kontestit 20 vjeçar me Greqinë. Kryeministri u shpreh se propozimi Republike e Maqedonisë i Lindenit ruan dhe avancon identitetin, edhe se janë konfirmuar gjua maqedonase dhe identiteti, duke shtuar se deri më tani nuk ka dëgjuar argumente serioze pse ky emër është problematik. Do t'ju pyes juve më tregoni çfarë nuk shkon me emrin Maqedonia e Ilindenit. Pse jeni kundër Ilindenit? Çfarë ju pengon në fjalën Ilinden? Është e lehtë të thuhet, ne jemi kundër, tha kryeministri Zoran Zaev. Zdaevi këtë pyëti ja parashtroj Miskoski të në dy raste, por këj fundit nuk dha përgjigje. Krojve më rost gjithashtu nuk u përgjish në pyëti në gazetari se në qfar mënyre do të aziv të emrin si lideri opozitas. Krojve opozitar ta si ka kërkuar nga Zdaevi të mosë njoftojë propozimin aktual në konferencë shtypi, sepse bisedimet për zidje janë në nivel më të lartë dhe se Greqia do të refuzoj, gjë e cila si shta Miskoski edhe u të shmua. Nëse rezikoni një herë pozitat biseduese është logike që pala tjetër të presë vazhdimishti rezikoni. Kjo është urtsia dhe durimi në procesin bisedues. Duhet t'i kërkonim para gjasht muajve, tashmë është vonë. Propozimi është refuzuar. Prej këti momenti e tutje, bisedime do zhvillohen për propozimet të tjera. Si që tha Ministri Kocijas, për propozimet të tjera nga i që kjeveria jone pranoj në mënyrë t'inzare tha Christian Mitskoski, lideri vëmëro dhe pëmënes. Në pjesën e reformave në gjithësor, Miskoski e quajti Zaevin para shikus të vendimeve gjithësore, duke thënë se qytetarët nuk besojnë se sistemi gjithësor është i pavarur dhe se ka presione nga pushteti. Por shtoj se pa marë parasysh sy shepilogjë gjithësore, grupi i deputetve të opozitas nuk do të largohen nga institucione i liqëvënës. Nga në tjetër, Zaev u shprese procedura e cila u zhvillua ndajti dhe ku shqiptua akt vendim lirimin në rastin mitmarja, ka qenë transparente. Lidur me reformën, në deklaroj në aspekt formal juridik, ata do të përgaditen, por se zbatimi me gjitha të varet nga gjikacit.